që sot neve të mos përfundonim në këtë dere gje, që nuk kemi, nuk kemi specialistë, sepse në momentin, në momentin kër ambasadori thot, ekspertit Amerikanë dhe Gjermanë thot, do të vinë në Shqipëri thot, dhe ta vë në binarë këtë punë, por e kuptojnë që a situate kryot, qëfar do bëjnë Gjermanë dhe Amerikanë, do shkryojnë letrët dhe prokurorët Shqiptarë do t'i firmosin, në kohën e komunizmit ka ti një prokurori i përgjithshëm që e sigurimi shtetit ja qenë dhe fletë në arrestit pa emrin e të pandeurit dhe i firmosnte ai. Edhe mbushnin ata nga mbrapa. Kjo situatë do krijohet. Kjo jo, ky nuk është proces. Ky nuk është proces. Ky një und për të luftuar korrupsion. Le të dëgjojmë se është perë. Ky nuk është proces. Kjo nuk është proces. Po do të pishë një kafë jashtë. Kjo është, kjo, është, kjo është bërë, qërim, kokash, peshku. Kjo nuk është proces. Dhe ne duhet bëjmë shumë, por shumë kujdes në këtë pikë. E dini ju sot, që në një gusht ka hyrë kodi procedurës penale në fuqi, dhe ne ligjin e ri e kemi, por ne nuk kemi infrastrukturën ligjore të i përgjitë të i kodi. E dini ju që vendimet e gjukatave sot të krimit të janë e të gjitha, dalin gjitha nga burgu me ligj, sepse ne nuk e kemi gjukatën në antikorupcion, dhe gjukatën e krimit të organizuar dhe spakun që i referohet kodi i ri, dhe nuk asë një dispozit që t'i api drejtim të ti ngërëqit dhe pra? ne rrim edhe heshtim. Që do të thot? Pra? Që, që do të thot, nësë kemi infrastrukturën, në nuk e kemi ndërtuar, në kemi bërë ligjin, që do të thot, bërë... peshku pesku qelbet, nuk kapet. Jo, do, do të thot që po shkojmë drejt një vakumi institucional. Kjo pesh që është qëtë është marrë vesh, nuk e ka ca guzhinjerë, që përdojnë njësa uthullat atë fort, atë sa salca, që ti e të freskët. Po, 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 Ka shumë milionë. Pra? Pra. Dhe kush është... Dhe kush është... Më mi e fut benzinë në vendës, të të Dhe kush të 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 di, të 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 x-i është i fajshëm ose i pa fajshëm, duhen hequr të njërës, të vinë të njërës tjerë, është tjesh një luft klanë avokat, shovë, si themi të gjera, bu? Qartë, vërtet. për për si themi të gjera, se ti e dhe njëri drecisë. Jemi në fillim të emisionin. Pra, jo, rrugë fillimi më, e disa ke orën, avokat, është Rrra. da dhjetë pa qerek. Po, dhjetë pa qerek, po e ka tre po, orë emision dhe gjejë. Kemi vetë një orë emision dhe gjejë. Që që, gjejë ka tre orë emision dhe gjejë. themi njërës avokat, dhe që se si të mua, më kundë që në fakt, që nga bëzori Amerikanë dhe gjithë tjerët pastaj, gjithë shqiptarët që i vinë vërdalë i servilosen, E gjithë njerëzit ku flasin për reformën e drejtësisë. Po patjetër. Reforma e drejtësisë në fakt do bëhet. Po çfarë është reforma e drejtësisë? Nuk ka më ndryshuar jetën e njerëzve të thjeshtë. E atyre që smarë do të pronën e tyre të tjera Jo, thjesht do ikin sa për të arsye sa të tjera. Sigao, tani do ja themi këti ikuja apo jo. Da dakor Sigao, nëse ne do t'jemi jemi do të jemi bardhe e sa thoni ju. Po përse nuk është këtu? Jo, atë nuk do të zgjo. në atëre. Nëse do tjetë e një situatë. Unë ta faloj me qëllim ora që të di do e njëta situatë që mund të fatur, që mund të fatur, një faturë pa paguar. Nëse do tjetë jetë kështu, që edhe pas reformës do jemi situatë. Po jo, jo, dhe një situatë nuk ka punë ndishuar recenca. Ka problem. Ka problem. Atere, jemi dhe me demonstrimin që bëri avokati që në janar peshku dhe po kap ngedet prapë në det? Po nuk vijen në a fatën drejtësima. A fatën di ka vetëm ligjit. Po nuk i kam vënë unë, mos më korrigjo mua. Realitë shumë, mos më korrigjo mua si kam vënë unë a fatën. Dhe, e di kush me keqa. Ore, për mua është departamentin shtetën që fletën Me kje është kjo? Ok, së fletë Departamentin Shtetë, unë jam serio. Pra noj që ka rënë zjarë dhe të thrasim se arfikse në janarë, thotë. Kjo pra është. Ta shumë zjarën, dhe një janarë është djegur objekti. Kjo është qisharake pra, e